Përshëndetje, Nisida. Çfarë ka deklaruar, cila është dëshmia e tij? Vrasjet e kisha përgatitur që në kohën që isha në burg. Po, Nisida, përshëndetje. Atëherë, Dan Hutra ka deklaruar, planin për të kryer vrasje e kisha përgatitur që në kohën që isha në burg dhe kisha vendosur 4 objektiv. I kisha shenjestruar ata për t'i vrarë. Në fillim doja të vrisja 40 vjeçare në Astir, të cilën doja ta prisja në fyt, por ajo u largua dhe në dyqan u futën njerëz të tjerë. Kjo ka të bëjë pikërisht me momentin kur ai tentoi të vriste Mariana Gurakuqin, 40 vjeçare nga Korça me banim në zonën e Izberisit. Është ngjarja e parë në fakt që kreu Dan Hutra, autori i masakrës ditën e të ditës së djeshme, ku për fat të keq vrau 3 gra dhe plagosi 3 të tjera. Doja ta vrisja, thot atë, sepse më kishte borxhte 10.000 euro. Nuk doja të qelloja me armë në Astir, sepse më pas unë nuk a dija të realizoja vrasjet e tjera. Më pas, pasi ndodhi kjo ngjarje në Astir, unë isha në drejtim të Kodër Kamzës, sepse doja të vrisja i zhvjerrin. Por duke qenë se nuk e gjeta në shtëpi, kanë qelluar ndaj grave, pasi më mbaruan plumbat, deklaron Dan Hutra, nxora fikën dhe i sulmova edhe me fik. Bëhet fjalë për ngjarjen e ndodhur në Paskuqan, aty ku në ambientet e banesës ish bashkëjetuese së ti Elena Hysa, Dan Hutra qelloi për vdekje. Me Vlute Hysën, 30 vjeqe, motra ish bashkëjetuese së ti, dhe Hasime Dafkun, 30 vjeqe e fejuar e vëllai të ish bashkëjetuese. Ndërko, latë plagosur Elena Hysën, 35 vjeqe, me të cilën kishte bashkëtuar disa muaj dhe kishte një vajzë 4 muajshe, ndërkohë plagosje dhe kujtime hysën 60 vjeqe. Pas këti momenti, Dan Hutra deklaron se është nisur në drejtim të Kamzës, aty ku kishte vendosur dhe kishte shenjestruar objektivin e radhës. Kisha vendosur të vrisja edhe dy personat të tjerë, njëri prej tyre ishte vëllai Vladimir Kurtit. Vladimir Kurti, sikur se kemi theksuar edhe në lidhjet e mëparshme, është i dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen e Agim Buci dhe plagosjen e bashkëshortes së tij gjatë një tentative për të grabitur marketin e tyre në Kamës. Gjatë kohës që të dy vuanin dënimin në të njëjtin burg, Vladimir Kurti është konfliktuar ashpër me Dan Hutrën dhe ky fundit e kishte kërcënuar se do të vriste pjesëtarët e familjes së tij. Në këtë moment, thot, në momentin që mbrita në Kamës, doja të shkova tek shtëpia e Vladimir Kurtit, u futa në banesë dhe nuk gjeta njëri, po kërkoja vëllain e tij për ta ekzekutuar. Kur dola në obor, thirra, a ka njëri këtu? Dhe doli motra e tij, qëllova ndaj saj, ndërsa ndaj nënës nuk qëllova, sepse nuk doja ta vrisja. Në fakt, nëna e Vladimir Kurtit ndodhe në ambjetet e pasme të shtëpis duke prashitur kopshtin dhe për fat të mirë i mbjetoi masakrës. Ndërko, a i më pas është nisur drejt sharës, aty ku kishte vendosur të ekzekutonte personin e radhës, të cilin e dyshonte se kishte dhënë pistoletën autorit të dyshuar të vrasjes së babait të tij 23 vite më parë. Në momentin që u nisa drejt sharrës, jam ndeshur me disa patrulla policie, të cilat po shkonin drejt vendngjarjes. Në momentin që unë do të kryeja edhe këtë vrasje në sharr, do të dorëzohesha dhe do të shkoja në burg, por ju nuk më lejuat sepse më arrestuat më përpara, ka deklaruar Dan Hutra përpara oficerëve të policisë. Pra, Klodi, kemi të bëjmë me një, le të themi, me një bashkëpunim me policinë në këtë rast, apo jo, Klodi? Sepse ka rrëfyer dhe ka treguar me detaje pra të vërtetën se çfarë ka bërë. Nuk është se ka bërë rezistencë apo ka gënyer për diçka, kjo e ka zbardhur vetë, le të themi, që në fillim gjithçka. Duhet theksuar që policia ka patur problematika sepse në momentet e para tri ngjarjet, ngjarja e ndodhur në Astir, ajo e ndodhur në Paskuqan dhe ajo në Kamës, sikur se kemi raportuar në momentet e para nuk lidheshin me njëra tjetrën. Po patjetër, nuk flas për këtë, po për tepër, më tepër se si ka kryer vrasjet të gjitha me detaje. Ditën e djeshme nga spitali i traumës, po patjetër aty do dal, por duke qenë se policia i kishte grumbulluar të gjitha provat e fajësisë, e vetmja rrugë që i mbetej Dan Hutrës ishte të bashkëpunonte dhe të rrëfente arsyet, sepse në pamjet të parë të trija ngjarjet nuk kishin lidhje me njëra tjetrën, por ajo çfarë është shqetësuese është fakti se ai kishte shenjestruar të gjitha gratë apo vajzat me cilat ai kishte patur bashkëtesë apo lidhje intime, sepse edhe rekordet e tij janë rekorde problematike sa i përket vrasjes së grave dhe vajzave. Ai konsiderohet si një person tejet i rrezikshëm, ka patur problematika dhe sjellje jo korrekte në burg, madje ka patur një sjellje agresive dhe mbetet e paqartë se si autoritetet e burgjeve nuk e kishin referuar atë pranë autoriteteve të policisë për të nisur një hetim penal që në kohën që ishte brenda burgjeve ku vuante dënimin për vrasjen e bashkëshortes së tij të parë.